Të pilart në zonë Shkalla me kok, në rjetë shkon, 1-0 të juta, realizon Silvestër Shkalla, një gjuajtje mjaftë e bukur me kok, shkon në fundin rjetës dhe janë në epërsi dursakët, goli Silvestër Shkalla, mjaftë e bukur, ka mundësini kundësur një skuadra e të jutës me pasimin e dëmë për qyrbë, është mjaftë e shpetë, qyrbja, del fitues në duelin me bazën e 10 Qyrbja dhe më pas gjuajtja në rjet 2-0 fantastik arbër Qyrbja mbi gjitha për atë duel shpejtësie të fituar me një lojtar mjaft të shpejt siç është Leonid Abazi por dhe Bene Jam Demte fantastik arbër Qyrbja 0-2 të Uta Topi të vjur me kokë në këto momente dhe ka një mundësi Latif brenda zonas për bat portier Latif kjo është gjuajtja dhe 3-0 shënon dhe Latif Amadou